konfliktin social të provokuar nuk e bën dot. Okej. Okay. Fakti që s'ka njerëz, domethënë. Domethënë që këta njerëz duhet pranojnë jo atë skem që thuhet tani, po i bëjmë protestën që ti mbajmë gjallë militantët, sepse çdo ditë po t'ikin militantët. So. Por të pranosh dështimin, zotëni. Prano dështimin, sepse aksionerët të vetmit që sot lëviznin në turm dhe të vetmit që ishin agresivë dhe sulmonin policisë ishin drejtuesit politik të Partisë Demokratike. Po këta drejtues politik nuk kanë mision të sulmojnë policisë, zotëni. Drejtuesit politik duhet të vënë dhe të mbledhin njerëz nga rrethet ku janë. Dhe në qoftë se nuk mbledhin njerëz, siç është rasti këtu, do të largohen, zotëri. Okej. Okay. Kaq është e thjeshtë. Leonard, atëre me këtë pjesën e meçes, pastaj fillon emisioni nga e para, kështu që nuk po merren fare. Po. Duat dy gjëra. Kur ti nis të bësh një protestë, çunim ka një shprehje, humor burgu thot. Okej. Okay. Do këtë rasta, po ku kemë meçën e burrë verbet? Po mi më unë me ty jam tani këtu tani, të dal për jashtë apo unë apo ti? Po pjesë e meçës fillon nga e para. Po pas do tani. Po po kush filloi te ai humburje? Ti ma më bë, me të ma më bë këtu dështimesh. Ti do ta thua. Po es tani, es tani, se vetë shko, vetë kalove. Po ti vetë kalove tani. Kalo këtu e mbylla unë atë debat. Okej. Më vjen mi që i paska numëruar 20, 22, 39, 38. Iku. Po normal që... Gjdo protest, në vetë vete duhet të ketë një sens, ose duhet të ketë një produkt, pa. Ose duhet të ketë një qëllim. Në qofë se qëllimi i opozitës ka qënë që ne të bëjmë protesta me qëllim që të arrim tek qeveria teknike, për mendimin tim, kështu nuk do arrit asë në shekullin tjetër. Jo më në 2025-ën. Dhe kjo nuk ka lidhje me numrat. Në qofë se aty janë 2.000 veta, 200 apo 200.000. Pa. Ka të lidhje me konsistencën që ti do që të bësh protestë. Gjithmonë të kam thënë, nuk bëhen protesta me kalendar, valla. Protesta me kalendar nuk i bëjnë as sindikata. Jo, kjo bë, jo, pyetja është se kjo bë pa kalendar. Jo, pra, këtë s'e di dashush. Jo, jo, jo. O do lidhimi të martën. Do të di dashush. Jo, vetëm një gjë është shumë më tha, gazetarët të dy, jo, për të dhënë mësim, gazetarët sot deja thonin. Po. Ja, jemi 15 minuta nga fundi i protestës. Pra ishte bërë protesta si ndeshje futbolli, që për çfarë kurë mbaron. Atë edhe një herë them domosdoshmë, sa ai do galla. Pik. Ajo për cilën thashë një herë Peter është, nëse ti do që të bësh protestë dhe të arrish një qëllim të caktuar, do duhet të bësh përdit protestë. Po, gjë që s'po ndodh, po. Dhe gjë që opozita për vendimin tim nuk është duke bërë. Okay. Atë është për nëse ti do të bësh të tilla protesta, po. Kam përshtypjen domethënë që as militantit nuk i vlejnë më. Se militant, ngelet militant, më në fund ditës nuk ka për ndryshuar qasjen e tia ndaj forcës që ai militon dhe ka dëshirë që të votoj gjithmonë. Okej. Okay. Unë mendoj që Partia Demokratike në rasti konkret, thjesht po argjon energji pa sens, ndërkohë që je 5-6 muaj përpara zgjedhjeve. Do ishte 100 herë më mirë që gjithë grupi parlamentar, gjithë leadershipi, të merreshe me organizimin e partisë në bazë, sepse sa me këto se sa me protestat të tilla, të cilat po them edhe një herë tjetër, nuk e se janë të gabuara, por në momentin kur ti i bën, po bën një sot, edhe një pas muaj tjetër, nuk kanë zero produkt. Zogert? Jo, kjo është një nga 77 mënyrat e mosnjës. Ah, tani fat po. Po ndërprevo. Po çkemo, po le ta thonë, po bësh, jo tolerant. Po ora 11:00